Sara Hoxha i ka falendëruar të gjithë ata që ishin pranë saj në ditën më të rëndësishme. Kishin organizuar edhe një ndej të veçantë për ardhjën e jetë të bebushit. Mes familjarve e miqve, para pak minutash ajo me ndjekësit kanë ndarë disa nga momentet e veçanta. Në mesin e fotografive që ka publikuar është edhe një me prindërit e Ledrit, Agronin dhe Gjeraldinën. Subscribe kanalin SHQIPFY që të sillet reja të fundit nga show bizje vendor. Faleminderit për dashurinë dhe mbështetjen tuaj dhe që erdhët për të festuar së bashku ditën tonë të veçantë me ne. Faleminderit për secilën dhuratë veç e veç. Ka shkruar Sara pranë postimit të bërë. Vëmendje ka marrë edhe pritja që kanë bërë prindërit e Ledrit për mbesën e tyre të parë. Ata i kanë bërë ditën jetor ku shkruhet mirë se erdhe, zbukuruar me një kukull bebe, një karrocë dhe një trëndafil ngjyros.